Në një kohë kur atmosfera politike në vend është ndezur, Partia Socialiste në Durrës zyrtarizon ditën e sotme në asamblenë zgjeruar të saj emrin e kandidatës që do të garojë për të kryesuar bashkinë, si dhe listën e plotë me emrat e anëtarëve që do të përfaqësojnë këtë formacion politik në Këshillin Bashkiak. Pas përfundimit të afatit të regjistrimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të kandidatëve, Partia Socialiste ka nisur përgatitjet për zgjedhjet e 30 qershorit. Nga ana tjetër, Partia Demokratike dhe alatët e saj nuk janë tërhequr nga vendimi për të mos u bërë pjesë e procesit zgjedhor. Ndërsa Bindja Demokratike, forca më e re politike në vend, ka regjistruar kandidatët në 25 bashki nga 61 që janë në total. Të pyetur për mikrofonin e Adrianet, a do të zhvillohen zgjedhjet në 30 qershor, qytetarët dursak mbajnë qëndrime të ndryshme. Një pjesë e tyre mendojnë se nuk ka arsye që të ketë shtyrje të afatit për zhvillimin e procesit zgjedhor, duke konfirmuar që do të votojnë në datën e caktuar. Zgjedhjet. Po pse duhet shtyr? Jo, unë them mendimin tuaj. Po s'ka pse shtyr? Gjitha kushtet janë, njerëzit do vend votojnë apo jo? Ju do merrni pjesë? Patjetër. S'ka pse shtyrin zgjedhjet, pse shtyrin zgjedhjet? Pse shtyrin? Vetëm me datë 30. Si thot zoti kryeminist. Ju do merrni pjesë? Unë? Patjetër, pa diskutim, unë kam marrë nga Belgjika këtu. Jo. S'kam pse të shtyhem. Ju do merrni pjesë në votimin? Unë nuk jam këtu, ikë jashtë, po zgjedhjet nuk kam pse të shtyhem. Është logjike. Vetë u larguan, vetë tani duan. Unë nuk jam as me këta këtu, tani. Nuk më pëlqejnë, do më thë, mënyrën se si drejtohet, po man edhe mënyrën se si kërkojnë. Për ta du më pushtet, është e papranueshme për mua. Ska pse të shtyhen? Ska në një arsye? Ju, do merrni pjesë në votim? Po, po, po. Unë besa jo. Pse? Po të bjerë pushteti mund të shtyhen. Ju do votoni? Pa tjetër do votojmë. Votojmë e për Partinë Socialiste, bile. Nuk e besoj. Nuk e besoj se shtyhen. Po ska pse shtyhen? Po se të shtyhen? Ju ve do votoni? Normal do votoj. Unë dhe familje ime. Jo. Pse? Pse? A pyte si... Pse mendon? Pra, si e mendon ju? Pse? Unë mendoj në përmjet ligjeve që ka qeveria të kushtetutës. Ju do merrni pjesë në votim? I pari. S'ma merr mendja. Dhe s'duhet të shtyhen. Ju do merrni pjesë në votim? Po. Zgjedhjet nuk duhet të shtyhen, zonj, se ne po vazhdojmë anarshin kështu. Po ju do votoni? Patjetër ju do votoj. Ja, e pse do shtyhen? Nuk e besoj. Përballë, qëndrojnë qytetarët që besojnë se në këto kushte ku kriza politike është në kulmin e saj, në 30 qershor nuk mund të ketë zgjedhje. Jo, unë them se do shtyhen. Pse? Sepse pa opozit, as në event të botës nuk mundet që të bëjnë zgjedhjet demokratike dhe sistemin pluralist. Patjetër, s'ka kuptim që të ketë zgjedhje me parti, kjo është kthella edhe një herë në fund viteve 90. Më falin në fillim të viteve 90 dhe nuk ka, s'ka koncept, nuk ka pluralizm minimal. Pra nuk është e mundur që të, pavarësisht se vendi mund të kthehet në një krizë shumë të madhe institucionale, por pengesa kryesore që mund të kenë një palë zgjedhje vetëm me një parti ose vetëm me të mazhorancës, është se nuk janë legjitime. Them se po. Mund të shtyhen. Po ja, situata politike shikohet si është. Them se do shtyhen. Besoj se po. Për vetë situatën që është, besoj do shtyhen. Duhet të shtyhen. Po do shtyhen se me i parti do votohet. Them që po. Pse? Arsyet janë ndryshme se njerëzit sigur janë pavarësisht se nuk shprehen se nuk kanë mundësi për të dalë atje, po unë them po. Pse? Po pse se na jemi përfaqëse, kemi mbet rrugë. Nuk mungojnë edhe indiferentët që qëndrojnë larg zhvillimeve politike në vend. Nuk kam mend. Nuk e di, nuk e di. Nuk keni asnjë ide? Nuk kam asnjë ide. Historia e pluralizmit politik të brish shqiptar ka treguar se për tej kokforcisë së liderëve për të mos prekur kushtetutën, kjo e fundit jo rrallëherë është cënuar në emër të stabilitetit të vendit. Mbetet për të parë nëse do të përsëritet i njëjti skenar.